Kthejmë studia, ashtu si kurse ju njoftova në fillim të edicionit, jam në studio me zotin Lulizim Basha, kryetari i Partisë Demokratike. Mirë se erdhët. Mirë se u gjej. Kënaqësi që t'ju kemi këtu. Pas një kohë gjatë, por më mirë vonë se kur. Por tash më të merituar. Po, në fakt një ditë interesante. Dy reagime shumë të forta të ambasadores amerikane dhe dje dhe sot, dhe duket sikur gjithë politika hyri në një spirale, filluan Twitterat, konferencat e shtypit, reagime. Si u duket pozicionimi njëri? Intensive, e cila është shënuar nga akti barbar, thoja i përmasave terroriste të Edi Ramës kundër teatrit kombëtar. Që është një akt i cili vazhdon në vijën e padrejtësive, të paligjshmërisë, të dhunës, kësaj radhe mbi artistët, mbi gazetarët, mbi mediat, po kështu dhe mbi opozitën. Dhe ditën e djeshme ka ndodhur diçka shumë tronditse, që ka kaluar pa shumë komente. Në Parlamentin e Shqipërisë, ky njeri, kryeministri i Shqipërisë që sillet si një hajdut ordiner, ka pranuar me pacipsinë e një hajduti ordiner, që e gjitha u bë për të marrë trullin. Ka thënë që unë jam gati ta ndërtoj këtë diku tjetër kështu siç është. Pra e gjitha pas ka qenë për të marrë trullin. Vetëm pak minuta pas kësaj ka dalë pronari i kompanisë Fusha dhe ka thënë që unë s'kam hequr dorë nga ndërtimi i kullave. Pse janë të rëndësishme këto? Këto janë të rëndësishme për çdo shqiptar për të kuptuar që ka të bëjë me një hajdut, të tillë siç e njohim për 7 viteve. Një njerëz që siç ka shkatruar teatrin, i ka vënë kazmën ekonomisë, i ka vënë kazmën biznesit vogël, po i vë kazmën turizmit, është i vetmi vend në rajon që nuk ka asnjë plan, asnjë paketë për të mbështetur turizmin, i ka vënë kazmën fermerëve, cilët i vizitova pak ditë para ngjarjes traumatike tek teatri, dhe pa diskutim i ka vënë kazmën dhe artit në tërësi. Teatri është vetëm një episod në një seri episodesh në këto 7 vite, dhe që pa diskutim do të vazhdojnë nëse ne nuk bëhemi të gjithë bashkë dhe të japim fundin e merituar një njeriu që e ka zhytur Shqipërinë në krizë ekonomike dhe shtetin shqiptar në krizën më të thellë të demokracisë dhe të shtetit të drejtës. Le të flasim pak për reformën zgjedhore, sepse ditën e sotme u fokusua si ambasadori amerikane ashtu edhe aktorët e tjerë politik. Ju në fakt thatë që nuk u tërhoqët të ejnëten përfundimisht, madje nuk keni pse të riktheheni sepse jeni në tryez, një gjë që u mbështet nga ambasadori amerikane dhe nga kryeministri Rama dhe nga pala përballë. Por në fakt u duk sikur të ejnëten ju tërhoqët përfundimisht. Kontaktuat me faktor ndërkombëtar që ishte një tërheqje në ndrysninë e teatrit? Kryeministri Rama, apo krye hajduti Rama, ja kanë zënë kokën me dorë, me derë, ja kanë zënë kokën me derë. Por i gjithë mizansena, i gjithë ky akti turpshëm, kriminal dhe barbar, i cili një ditë do të ndëshkohet dhe ne do të bëjmë çdo përpjekje të ndëshkohet sa më shpejt, kishte edhe një agendë politike. Agenda politike është që ta hidhte në erë reformën zgjedhore. Edi Rama është njeriu më i painteresuar për reformën zgjedhore, sepse do të vazhdoj ta bëj me çunat problematik. Do të vazhdoj ta bëj me parat e krimit, me parat e pista të korrupsionit, për cilat Shqipëria po zhytet nga vit në vit në fund të listës. Kjo është e para. E dyta, Edi Rama është i tmerruar nga ideja se procesi i integrimit evropian mund të ecë përpara. Sepse ai e di fare mirë se ç'ndodh me drejtues shumë më pak të korruptuar se ai, kur nis procesi i integrimit evropian. Dhe për këtë mjafton të jap 2 shembuj të fundit këtu në rajon, ku kryeministrat në detyrë kanë përfunduar në burg, për gjëra shumë më të vogla, Mirela, se sa ky, i cili para disa vitesh OSBE-ja thoshte që ka një pasuri për 200 milion eurosh, të cilat me siguri nuk i ka fituar si refugjat në Paris. Dakor, po le të flasim për reformën zgjedhore. Ju keni thënë që nuk ulemi në tryez në reformën zgjedhore pa u diskutuar qeveria kujdestare para, një qeveri e cila. Jemi ulur në tryezën e reformës zgjedhore dhe kemi diskutuar dhe për qeverinë tranzitore. Për administrimin e zgjedhjeve, për financimin e partive, pra nuk janë këto kushte. E gjithë ideja, përkundërse, kemi thënë që kjo tryez ka për qëllim të garantojë shqiptarëve të japë shqiptarëve garancit për të shkuar një orë më parë drejt kutive të votimit. Dhe ne kemi çuar 5 propozimet plota, 2 tjera që nuk kanë qenë në kuptimin e detajuar, por kanë qenë projekt ide, dhe po përgatisnim tjera. Dhe kjo e ka shqetësuar Edi Rama, siç ka shqetësuar edhe ata të tjerët, të cilët e dinë fare mirë që në një proces sado pak normal zgjedhor, do të ketë një vot plebiscitare popullore kundër një qeverie të korruptuar deri në palc dhe një hajduti tashmë me damk. Se Damkën ja vuri vetës në parlament dje, kur pranoi që edhe teatrin e shkatroi për t'i vjedhur trullin. Për çfarë sistemi do të synoni të arrini nga kjo tryezë? Ka një keq kuptim që tryeza mund të arrijë konsensus për sistemin. Edi Rama nuk do ndryshim sistemi. Po ju, doni ndryshim sistemi? Absolutisht po.
dhe e kam bërë publike në janar, që unë jam për një sistem majoritar me 2 dhoma, duke rritur të njëjtin numër legjislatorësh, 100 deputet dhe 40 senator, por duke i dhënë mundësinë popullit që të ketë 2 leva për të kontrolluar qeverinë, dhe duke i dhënë qeverisë detyrimin për të kaluar në 2 nivele, para se të marrë vendimet të tilla siç ka marrë ky që i ka falur gjysmën e Shqipërisë, Bregdetin, naftën, minerat, një grusht të njerëzish. Praktikisht, zoti Rama nuk do ndryshoj sistemin, ju kërkoni ndryshim sistemit të bazë. Nuk është kjo betejë sot, këtë desha të them. Sepse të diskutosh me një hajdut serial zgjedhjesh, siç e ka kapur OSBE-ja në flagrancë, jo thjesht që e thot opozita, siç e ka publikuar Bildi, gazeta më e madhe gjermane, autor hoq nga ishte ky që deklarojmë duket edhe në këtë studio do të çojnë në gjyq, do të çojnë në gjyq. Pastaj çfarë tha? Autoroqem tha se u bëm miq. Jo, u tërhoq sepse në një gjykatë gjermane, të pa kontrolluar nga Edi Rama siç kontrollon gjykatët këtu në Shqipëri, jo vetëm që do të humbiste gjyqin, por do të shpalosej tashmë në gjykatët gjermane krimi zgjedhor i 2017-s. Pra ky është një njeri i cili nuk e ka problemin tek sistemi. Ky e ka problemin tek vjedhja zgjedhjeve, manipulimi zgjedhjeve, blerja votave. Çfarë produkti prisni atëherë nga kjo tryezë? Ne do të bëjmë gjithçka për të plotësuar ato rekomandime të OSBE-Odirit dhe ato garanci që mund t'i ofrojmë shqiptarëve. Natyrisht, shumica për këtyre garancive kërkojnë vullnet politik dhe propozimi ymë për vullnetin politik njëhet prekosh qeveria tranzitore 100 ditë para zgjedhjeve. Por, detyra jonë nuk ndalon vetëm këtu. Ne kemi nisur tashmë punën anë mban Shqipërisë, pavarësisht se nuk është bërë me tamtame, për të mobilizuar bashkimin më të madh të shqiptarëve, jo thjesht dhe vetëm për ta shporrur me votë këtë regjim, se është regjim tashmë, por edhe për të garantuar një sistem të mbrojtjes votës i cili do t'i përgjigjet ashtu siç e meriton çdo mekanizmi ekstra politik që Edi Rama do të vënë në lëvizje. Edhe me këtë sistem besoni se fitoni, në qoftë se do të aplikojnë zgjedhje me sistemin? Nëse ka zgjedhje të lira të ndeshme, opozita bashkuar është krejtësisht konfidente një fitore të thellë kundër këtij regjimi. Dhe ajo që është sfida jonë është menaxhimi i pritshmërive të shqiptarëve për t'i nxjerrë nga kjo krizë të thellë, në veçanti ekonomike, sepse në këtë moment që flasim, ky është preokupimi kryesor i çdo familje shqiptare dhe s'mund të jetë gjë tjetër veçse preokupimi kryesor i imi gjithashtu. Qartë, me koalicione apo pa koalicione? Mendoni që partitë duhet të garojnë të vetme në zgjedhjet e radhës? Këta janë gjitha çështje të tryezës, ne nuk kemi asnjë arsye pse ti mohojmë të drejtat të forcave politike për të zgjedhur për të bërë koalicion. Por siç e thash, gjithë procesi i reformës zgjedhore është një proces i cili ka të vetmen garanci të suksesit ka vullnetin politik. Ndërsa për ne kryesore sot është të mobilizojmë gjithë energjitë tona për t'i treguar shqiptarëve se ky vend ka të gjitha mundësit të mbështesë një ekonomi të shëndetshme dhe që në Shqipëri edhe për shkak të Covidit kriza ka shkaktuar probleme edhe më të thella, por nuk ka pse këto probleme të jenë 10 herë më të mëdha se në Maqedoni, siç ka dalë nga shifrat e fundit. Ku këtu kemi me shifra 61.000 të shpunësuar në vetëm një muaj e gjysmë, dhe sipas raporteve të dhomës tregtisë së Maqedonisë, kemi 10 herë më pak në Maqedoni. Ndërkohë në Kosovë kemi një realitet tjetër. Kemi 6.000 vende të reja të regjistruara, sepse qeveria e Kosovës stimuloi me paketën e vetë ndihmës që edhe ato vende pune të cilat ishin në të zezë, t'i zbardhin pa sanksione. Dështimi më i madh dhe më i dhimbshëm dhe krimi më i madh i Edi Ramës është me bukën e përditshme të fëmijëve. Është me ekonominë shqiptare, është me biznesin shqiptar. Sot që flasim sipas statistikave, shifra e bizneseve që mbyllen për ditë është dyfishuar. Pra nëse para krizës bëj fjalë për çregjistrimin e afro 50 bizneseve në ditë, sot çregjistrojnë 100 biznese në ditë. Ka nisur sezoni, ju thash dhe pak më parë isha në Divjak dhe në Lushnjë, dhe fermerët të cilët kanë 7 vjet që nuk shohin një kokër leku subvencion, tani përballen me vështirësi të shtuara për shkak të krizës. Pyetja e fundit për reformën zgjedhore. Dje zoti Gjiknuri tha nuk kemi gati për një sistem qoftë danez apo për një ndryshim sistemi. Zoti Gjiknuri ka qenë dhe është gjithmonë gati për ymerlalizimin e zgjedhjeve. Por kësaj radhe do ta kenë shumë të vështirë që me kriminalët që u rrinë në krah dhe me cilët kanë mbushur kuvendin e Shqipërisë, me kriminalët me cilët kanë mbushur bashkitë e Shqipërisë, e pat edhe sot ishte arrestuar i vllai kryetarit të bashkisë të Fusharzit, me këta njerëz ti imponohen prapë shqiptarëve dhe kjo është vlera e asaj që ndodhi ditën e diel, sepse më në fund të gjithë, edhe të majtët janë zgjuar dhe e kanë kuptuar se fatkeqësia e këtij vendi, armiku i shpresës së Shqipërisë,
e keqja e ekonomisë shqiptarëve, e keqja e artit, e keqja e familjeve shqiptare, ka një emër, ka një adresë, ka një fytyrë dhe ky është Edi Rama. Dakor, dua të flas pak për reformën drejtësi. Përsëri ambasadori amerikane dje tha nuk dua t'ju besoj thashë themeve për marrëveshje për të vrarë reformën pas krave. Kujt ja drejtonte? Si e komentoni këtë? Unë e di që televizioni juaj ka transmetuar intervista të deputetëve socialistë që kanë kërkuar ndërhyrje në reformën drejtësi, kështu që pa asnjë më dyshje kjo i drejtohet atyre që kanë në pikpamjen time drejtohet atyre që kanë plane për të konsoliduar kapin e drejtësisë në një moment kur drejtësia duhet bëjë detyrën. Dhe që drejtësia të bëjë detyrën, sot Erion Veliaj duhet ishte i pandehur, Edi Rama duhet ishte i pandehur, Ardi Veliu duhet ishte i pandehur. Të gjithë ata që dhunuan kolegët tuaj, që dhunuan artistët, duhet ishin të pandehur. Kjo është sfida e vërtetë e drejtësisë sot. Ndërsa ata që i tremben drejtësisë, ata që i tremben 339-ës, 184-ës, aferave me koncesionet korruptive që janë arsyeja vetme pse shqiptarët ka një paketë ndihme 3 herë më të vogël se sa qytetarët e Republikës Kosovës. Kush po e minon reformën në drejtësi? Ata që vjedhin paratë e shqiptarëve dhe si rezultati kësaj, biznesi shqiptar po vuan dhe po falimenton dhe familjet shqiptare kanë ngelur për bukën e gojës, nuk kanë më kapacitete as për të marrë borxh dhe as për të shkuar tek listat e dyqaneve. Pse? Sepse paratë e tyre vidhen me koncesione, vidhen me inceneratorët, vidhen me koncesionet e rrugëve, vidhen me koncesionet e korruptuara të shëndetësisë. Këta e din që po të ketë një shans drejtësia e pavarur, këta jo vetëm humbasin privilegjet dhe paratë që ju kanë vjedhur shqiptarëve, të cilat duhet ju kthehen shqiptarëve, po përfundojnë në burg. Por edhe një herë, duhet ta kuptojmë që është kjo arsyeja pse Edi Rama zgjedh, vendos dhe në kohë pandemie që shqiptarëve t'u japin një paketë ndihme 1/3 e asaj të Kosovës, ndërsa oligarkët të vazhdojnë t'i paguaj ashtu siç duhet. Ma tha mirë një kolegu juaj para 3-4 ditësh, ditën kur Republika e Maqedonisë Veriut kaloi paketën e 3 të ndihmës ekonomike, paketë e cila ndihmon kësaj radhe me fokus të veçantë turizmin, sepse po vjen dhe sezoni i turizmit. Apo jo? Qoftë me masat drejt për drejta, qoftë me subvencione për pagat, që ata punonjës të sektorit cilët ndërmarrjet nuk i mbështesin dot për shkak të rënies, sipërmarrjet nuk i mbështesin dot për shkak të rënies së pritshme të fluksit të turistëve, të paktën të vazhdojnë të mbeten në marrëdhënie pune, me lehtësira fiskale, me pagesat e kontributeve shoqërore. Cila ishte paketa 3 e Edi Ramës? Grabitja në orët e para të mëngjesit, e trullit tek teatri. Jo, s'kemi çfarë të flasim më për teatrin. Teatri është një instancë e një seri vjedhjesh dhe batërdish nga Edi Rama. Dhe lutja ime për gazetarët, se pash edhe kolegët tuaj të mbrëm që ranë në këtë kurth, nuk duhet binë në kurthin e Edi Ramës. Dhe të trajtoni teatrin si një rast izoluar. Teatri është një rast më shumë në një vjedhje që ka zgjatur 7 vite të pasurive tona kombëtare, të bregdetit tonë, të naftës, të mineraleve, të parave të taksapaguesve shqiptare. Dua të flasim pak për platformën e presidentit Meta. Vim edhe tek platformat, flasim për këtë gjitha. Patjetër. Po mendoj që këto janë gjëra më me interes se sa lojrat politike dhe teatrot politike. Jo, është aktualiteti i ditës. Reagoi ambasadorja dhe u reaguan gjithë. Shumë mirë ka bërë që kanë reaguar. Kjo tregon që ka një problem. Do jap mendimin tim me një fjali për atë, po më lejoni të mbaroj këtë. Pra duhet kuptoni dhe lutja ime për gjithë gazetarët është mos ta lejoni këtë njerëz që usos një hajdut ordiner, që të largohet nga kjo skenë krimi, thjesht dhe vetëm me e lagu se lagu, e rahu se rahu. Ky është një regjim brutal, pa diskutim, i rreh njerëzit. Rahu dhe gazetarët, rreh dhe edhe vajzat, rreh dhe gratë që ishin duke agjëruar, i troqen zvarë të gratë që ishin duke agjëruar. Të tjerët po se po. Vjen mirë që disa sapo e kanë zbuluar, ne kemi 7 vjet që e ndjejmë të. Kemi 7 vjet që njerëzit tanë dhunohen vetëm sepse mbrojnë të drejtat elementare, mbrojnë shtëpit e njerëzve tek Astiri. Janë rrahur, janë vrarë, nuk është hera e parë në Shqipëri. Jo, nuk është hera e parë, por duhet jetë hera fundit. Duhet jetë hera fundit. Dakor, drejtësia duhet të veprojë. Dhe që të jetë hera fundit, drejtësia do të veprojë atëherë kur mos ketë presion politik. Që të jetë hera fundit, është mirë që ky bilanc të bëhet i plot. Askush nuk e pyeti Edi Ramën, se pse shkeli absolutisht çdo liq për të kapur teatrin. Përgjigjja është fare thjesht, sepse vjedhja është mbi gjithçka. Sepse hajdutëria e trullit të teatrit është mbi gjithçka. Vetëm një sekond. Prandaj, po sepse këto janë, ju i thoni këto gjithmonë. Jo, nuk i them gjithmonë këto. Partia Demokratike i thot këto. Nuk i them gjithmonë këto dhe këtu duhet ndalemi. Pjesa tjetër që i ushqejmë popullit është e gabuar. Dhe kjo është edhe detyrë e medias. Mos t'i ushqej popullit të njëjtën lugë.
Vjedhja e trullit tek teatri kombëtar duhet ishte sot lajmi kryesor. Aty duhet ishin dalë dhe 3 kolegët e tu dje. E pranojmë në parlament, që doni më shumë, tha. Unë e bëj prapë të diku tjetër. Do më thënë e bëre për të vjedhur trullin. E bëre vetëm për të vjedhur trullin. Aleanca bëri 2 pa di në SPAK. Dakor, pse e vjedh trullin të mënyrë? Pse? Këtu duhet ndalim, pyesin 10 herë për një Twitter apo për një platformë. Pse e vjedhin të mënyrë trullin e Dirama? Çfarë detyron një kryeministër në fundit? Dakor, pra, jo thjesht një hajdu xhepash, që ta vjedh në këtë mënyrë tokën. E shtjelloni ju këtë tezë dhe është... Jo, ja përgjigje me një fjali. Po. Sepse ky është tashmë një marrëdhënie të pandashme nga mafia. Dakor. Dhe, kur merr kaparin, ose do bësh detyrën, ose do hash plumbin. Dhe në këtë kuptim, ne jemi sot në një vend ku kryeministri, kryetari i bashkisë janë ortak dhe pengje të mafjas së drogës dhe mafjas së ndërtimit. Kanë marrë kaparin, kanë marrë pjesën e tyre, dhe din fare mirë, më mirë të rrahin qytetarët, brutalizojnë gazetarët, të shkelin ligjin, të injorojnë këshillat e partnerëve tanë, po se po të hedhin në reformën zgjedhore, sepse kanë marrë kaparin dhe kush merr kaparin, ose bëhet ortak, ose ha plumbin. Keni informacion për këto që sapo thatë? Nuk Apo besoj është se thjesht ka analizë? praktika e vendeve që bien në thundrën e mafjas se tregon fare qartë që kjo dhe vetëm kjo është e vërteta. President Meta thotë që në datën 8 prill ka dërguar një platformë të plot me 14 pika. Ju e keni marrë në datën 8 prill këtë platformë? Nuk kam marrë, po më ka njohur me idenë e tij. Me javën e parë të prillit, si më kujtohet data eksakte. Por të 14 pikat i keni lexuar të... Më ka njohur me idenë e tij javën e parë të prillit për këtë platformë. Keni biseduar ndërkohë me President Metën në lidhje me platformën gjatë kësaj kohë? Po, jo, kam pasi mi ka prezentuar ato. Po, ndërkohë zoti Rama thotë që... Do më dini se çfarë idesh apo jo? Ide tuaja, unë i kam thënë që ka 15 pika të Bashkimit Evropian. Ky është udhërfyesi për ne dhe për opozitën e bashkuar. Edi Rama i ka këto detyra, ishin 5, u bën 9, u bën 15. Nuk pres që Edi Rama të arrestohet të çojnë Burg Gjush Dakon me shok, dhe ka thënë që s'mi caktojnë Departamenti i Shtetit mua shokët. Natyrisht, këta janë shokët e tij. Kështu që e vetmja pikë ku opozita është e angazhuar dhe do bëj sa të mundet për të garantuar shqiptarëve votën është reforma zgjedhore. Ndërkohë që qeveria dhe institucionet e tjera duhet të angazhohen për 14 pikat e tjera. E qartë. Kjo është qëndrimi i imi kur presidenti më njohu me këtë dokument. Kryeministri Rama tha që nuk është njohur me platformën, ndjenin tuaj, edhe ai ka pasur të njëjtën ndjeni për platformën, sikurse ju? Vetëm për Edi Ramën s'mund të flasu. Në emër të tij s'mund të flas. Jo, mendova se ndoshta mund të... Sipas informacionit që kam, mund është një gënjeshtër e madhe. Është e pamundur që ky nuk e paska pasur këtë dieni, por siç e kam thënë Presidenti Meta, lodhet kot sepse Edi Rama ka jetike bllokimin e procesit të integrimit. E ka jetike bllokimin e procesit të integrimit. Po pse sepse eca përpara e procesit të integrimit, në qoftë se ndodh siç ka ndodhur, le të themi në Kroaci apo në të tjera, edhe zullumqar shumë të vegjël i ka parë para drejtësisë dhe prapa hekurave, jo me Edi Ramën. Ju keni thënë që shëmbja e teatrit kombëtar është bërë enkas, ka qenë një platformë e mirëmenduar nga Edi Rama në mënyrë që të zhvendoste vëmendjen dhe të dështonte reformën zgjedhore. Përse e mendoni këtë skenar? Përse mendoni që është kështu? Strategjia e konfliktit nisi më përpara. Nisi ku ky vet doli dhe tha këtë nuk e pranoj, atë nuk e pranoj. 24 orë më vonë nën presionin ndërkombëtar u tërhoq. Strategjia e tensionit ka për qëllim që të zhvendos vëmendjen e njerëzve, në veçanti të medias, çka ja ka arritur këtë javë me sukses të plot, dhe themi që propaganda e tij ka funksionuar, nga e përditshmja e shqiptarëve, nga mungesa bukës në tavolinat e tyre, nga shkatrimi i vendeve të punës, nga mbyllja e bizneseve, nga shkatrimi total i bujqësisë shqiptare që ishte në prag të falimentit, nga nxjerrja 50% e popullsisë që ishte në nivelet e varfërisë, në nivelet e mjerimit absolut, ndërkohë që ajo që ne i themi shtresë e mesme, që mund të marrë një 500.000 lekë rrog burrë grua secili, i bashkohen pjesës varfër, sepse kanë 2 muaj që s'marrin asgjë. Sot është data 22. Apo jo? Për 9 ditë vjen fundi muajit. Çfarë do të ketë në qershor, se paketat mbaruan? Maqedonia e solli paketën e tretë, ky s'ka paketë, ky shkatron dhe shkatron teatrin për të vjedhur tokën. Pra, e gjithë vëmendja e njerëzve në mënyrë të përditshme është se si do t'ja bëjmë për nesër. Pasiguria për nesër, pasiguria për punën, pasiguria për bukën. Dhe pa diskutim që kjo sjell një frustrim të madh, sjell një situatë jashtëzakonisht të rëndë për vendin, po dhe jashtëzakonisht kritike për vendin. Aq më shumë që ndodh jo në një vend normal ku qeveria po bën maksimumin po s'ja del dot, por në një vend ku Edi Rama me një grush njerëzish vazhdojnë vjedhin paratë e taksave të tyre. Nëse për të mirën e vendit, President Meta do t'ju ftonte të uleshit në një tryezë me Ramën, do t'uleshit?
Nuk i shërben të mirës vendit. Nëse do të kishte një platformë të tillë. Mirës vendit që shërben shkoj një ore më parë në zgjedhjet lira dhe të ndershme, të garantuara si të tilla, dhe çuarja e Edi Ramës para drejtësisë dhe prapa hekurave. Kjo është shërbim vendit. Do të këmbgulni për zgjedhjet parakoshme apo për zgjedhjet e vitit 2021? Ne do të këmbgulim që shqiptarëve t'ju garantohet vota e lirë dhe të shkojnë një orë më parë drejt kutive të votimit. Dhe këtë do ta bëni përmes protestave, do të tentoni gjithë formave të ndryshme politike që janë në dispozicionin e opozitës. Protesta e teatrit, do të ketë përsëri protestë, me sa di edhe ditën e sotme dhe do të vazhdojnë? Sot në Durrës ka patur një takim me Sandoqja jashtëzakonisht mirë. Nesër më duket janë Shkodër. Do ta shfrytëzoni si kapital politik për të patur një protestë mbar popullore? Po kishim dashur ta shfrytëzonim si kapital politik, nuk do të kishim qenë aty, duke e mbrojtur me trupat tanë, ju e pat vetë se si aktivistët kryesorë dhe drejtuesit kryesorë të Partisë Demokratike u dhunuan barbarisht nga policia, pavarësisht se ne zgjodhëm që fokusin ta kishim tek dhuna ndaj artistëve, dhuna ndaj gazetarëve, po ju keni parë se si janë dhunuar edhe vetë drejtuesit më të lartë të Partisë Demokratike që ishin aty në mbështetje të artistëve. Ju tha teatri është vija e kuqe, nuk është era e parë që përmendi fjalën vija e kuqe, por u kalua vija e kuqe edhe kësaj radhe. Sigurisht po. Po ju keni parë reagim. Është hera parë që bashkë me rënien e teatrit bie edhe maska këtij regjimi. Keni parë reagimet e Brukselit, keni parë reagimet e Berlinit, keni parë reagimet edhe të përfaqësuesve këtu në Tiranë. Të gjithë kanë kuptuar se me kë kanë bëjnë. Mbreti sot është Lakuriq, një hajdut ordiner, që sillet si një kriminal me popullin e vet, që shkel dhe dhunon kushtetutën dhe ligjet. Një njeri i cili është i verbuar nga një dhe vetëm një gjë, pasuria dhe pushteti i tij. Dhe në këtë kuptim, bashkë me rënien e teatrit ka rënë përfundimisht edhe maska e Edi Ramës. Një gjë ju garantoj. Teatri do ringrihet ashtu siç ishte, aty ku ishte. Maska e Edi Ramës ka rënë një herë e përgjithmonë dhe me një bashkim të fortë shqiptarëve do të bie edhe ky regjim që i ka themelet tek vjedhja, grabitja dhe mashtrimi i këtij populli. Ideja e tij për të ndërtuar një teatr si teatri i vjetër tek bulevardi i ri. Si e shihni? Siç u thash, e tregon zbuluar që gjithë ideja pas ka qenë për të vjedhur tokën. Për të vjedhur tokën dhe për të ndërtuar kulla në tokën më të shtrenjtë Tiranës, në mes Tiranës, pra nuk ka pasur të bëj fare me asgjë tjetër, sepse ti nëse do ta rindërtosh, pse nuk e rindërton aty ku ishte? Nëse shqetësimi pas ka qenë që ta rindërtosh, me që ti në mënyrë, sigurisht kjo është një gënjeshtër, në mënyrë të gënjeshtër të ke thënë që ka nevojë për rindërtim, rindërtoj aty ku është. Ishte vetëm dhe vetëm për të grabitur tokën. Në një moment, edhe nga presioni ndërkombëtar, dhe nga presioni artistëve, dhe nga presioni, kur them ndërkombëtar, s'kan parasysh vetëm institucionet, por dhe rrethet artistëve, sepse ka ngritur një stuhi revolte akti i tij. Aq më shumë për disa që kanë menduar se kanë bënë me një artist dhe kanë parë që kanë bënë me një barbar. Akt hitlerian e quhen e përditshmja der Standard e Austrisë. Akt hitlerian. E qartë. Pra, ky njeri ka patur një dhe vetëm një qëllim, të vjedh dhe të grabis teatrin, tokën e teatrit, siç ka vjedhur dhe grabitur shqiptarët tash 7 vite. Ndërsa në planin urbanistik të bulevardit të ri, i cili është hartuar me ekspertët më të mirë, të mundshëm dhe me një konkurs transparent, siç mund t'i kujtohet atyre që mund t'i kujtohet, apo siç e keni ju në arkivat tuaja, ka patur disa pole dhe një nga polet ka qenë pikërisht për një qendër multifunksionale kulture, ku kishte hapësirë edhe për një teatr modern, sepse Tiranës nuk i mjafton një teatr. A ka mundësi të kemi 2, 3 apo 4, me pretekstin e teatrit, duke shfrytzuar dëshirën e artistëve për një teatr të ri, ky kreu një tjetër vjedhje, siç ka bërë me dhjetra, me qindra vjedhje dhe grabitje në këto 7 vite. Dakor. Në 17 maj u thatë, kujtuat vetë 3 vjetorin e marrëveshjes me Ramën dhe thatë nuk do të ketë më kurrë. Në fakt ka spekulime dhe thotë që gjitha është një lojë mes jush, e gjithë edhe kjo situatë politike, në mënyrë që të ketë përsëri një marrëveshje mes jush, në fund mund të jetë edhe një qeveri me bazë të gjerë, mund të jeni përsëri ju të dy me një sistem zgjedhor duke i ngrënë gjitha partitë e vogla. Ka një marrëveshje mes jush dhe Ramës? I vetmi njeri interesuar për t'i shpërndarë këto është vetë Edi Rama. Dhe marrja e kohës së shqiptarëve në për media, në për faqe gazetash apo faqe portalesh, me teori të tilla i shërben direkt apo indirekt Edi Ramës për të hequr vëmendjen nga vuajtjet, nga papunësia. Mund të jetë interesante për 100 apo 200 veta në Tiranë, po 3 milion të tjerë, problem kryesor edhe sonte që flasim është me çfarë do t'i ushqejnë fëmijët. Me çfarë do të paguajnë nesër? Ka marrëveshje mes jush dhe Edi Ramës? Me çfarë do të paguajnë nesër bukën e gojës? Dakor. Ka marrëveshje politike mes jush dhe Edi Ramës? Keni komunikuar, ndoshta jo në nivel personal, por në nivel ekspertësh për reformën zgjedhore? Nuk ka absolutisht asnjë marrëveshje dhe asnjë komunikim midis meje dhe Edi Ramës. Dhe nuk do të ketë asnjë marrëveshje do të jetë me popullin, që
jo vetëm ta çlirojmë Shqipërinë nga kjo tirani, por dhe ta ndëshkojmë Edi Ramën. Pa u ndëshkuar Edi Ramën, pa e ndëshkuar Edi Ramën, e keqja do të përsëritet. Pa e ndëshkuar Erion Veliajn, e keqja do të përsëritet. Pa e ndëshkuar shërbëtorët e Edi Ramës dhe Erion Veliajt, e keqja do të përsëritet. Prandaj, nëse ka një zotim të hershëm, por që ja vlen ta rikthejnë vëmendje të opozitës me rastin e krimit barbar tek teatri kombëtar, është që të gjitha këto krime do të ndëshkohen. Ky është zotimi im, sot si kryetari i opozitës dhe detyra ime e parë nesër si kryeministër. Godinë e teatrit e shëmbi Erion Veliaj apo Edi Rama? Pa diskutim që është shëmbi Edi Rama. Erion Veliaj nuk është gjë tjetër veç se një lev qorre e Edi Ramës, aksesor në krimet e tij dhe kryebetonieri i mafjes. Ka kthyer Bashkinë e Tiranës një lavatriçe të parave të pista të krimit. Nëse do të ju e shikoni parlamentin, besoj, ndjeni një farë përgjegjësie Nuk e shoh parlamentin, për mua nuk ka parlament. Po kur dëgjoni ndonjë debat nga ata përfaqësues të opozitës së re, që është një landfill i Republikës, nuk ka opozitë të re. Nuk ka opozitë të re. Aty ka shumicë dërmuese e njerëzve aty, janë njerëz që u blen, u joshën dhe u blen nga Edi Rama. Është një tjetër. Po ishin listat tuaja, i firmose tu listën. Ndjeni një farë përgjegjësie për. Po e kemi thënë me 10 herë këtë dhe mund t'i kthemi edhe 100 herë të tjera. Kjo as mbush tavolinën e shqiptarëve me bukë, as hap vende pune. Por ose i frymëzon, ose i jep besim, ose nuk i jep më besim shqiptarëve, t'ju ndjekin. Këtu problemi vetëm është që ke një qeveri e cila blen gjithçka. Dhe kësaj duhet i vëmë fre. Ky është një regjim i cili blen gjithçka. Me para droge, me para krimi, me kërcënime, me joshje, blen gjithçka. Prandaj po them që nuk ka parlament, ka një landfill të Republikës, ku janë të gjithë plerat e kombit, të cilët votojnë me sy mbyllur heqjen e TVSH-s për jahtet, ndërkohë që fëmijët e shqiptarëve janë pa bukë, të cilët votojnë koncesione korruptive, nga mëngjesit deri në darkë janë në krah. Kritikët tuaj thonë që nëse nuk do ishit larguar nga parlamenti dhe nëse do kishit marrë pjesë në zgjedhjet lokale, ndoshta do të kishit më shumë akses për të luftuar Edi Ramën. Po tregoj se asnjë nga këto pretendime nuk është e vërtetë, sepse ne bëm një betejë, jo një mujore, apo 1 vjeçare, apo 2 vjeçare, po 6 vjeçare në ato kushte dhe për fat keq u desh një akt i tillë i fortë, i cili ta fuste në rrugën e rrënimit të pakthyeshëm imazhin e këtij regjimi dhe së shpejti me votën e shqiptarëve edhe vetë regjimin. Keni bërë 9 protesta. Mendoni që rrëzohet Edi Rama me protesta apo me votë? Kemi bërë 9 protesta, kemi bërë qindra protesta. Më shumë, por kam parasysh që kur u larguat nga parlamenti dhe deri në qershor. Jo, kemi bërë qindra protesta. Vetëm në Tiranë, kombëtarë janë thirrur mbi 12. Absolutisht. 9 protesta të forta, por mendoni që rrëzohet Edi Rama me protesta apo me votë? Asnjëherë s'kemi thënë që një regjim rrëzohet me protesta. Regjimi do marrë fund kur shqiptarët të bashkohen me votën e tyre dhe ta largojnë me votën e tyre. Dhe kjo është arsyeja vetme pse jemi në procesin e reformës zgjedhore. Por protestat janë jo thjesht dhe vetëm shprehje e pakënaqësisë që po vlon në vend, por dhe një instrument i fuqishëm për ta përballur të regjim pakicës me realitetin e shumicës. Ju duk nervoz presidenti Meta në daljen e tij të sotme? Nuk arrita ta ndjek dhe nuk kam arsye të besoj që ishte nervoz, kështu që nuk mund të komentoj për këtë. Di vetëm t'ju them se përpjekjet e tij për ta zgjidhur këtë çështje në mënyrë institucionale kanë dështuar për arsyen e thjeshtë sepse ne ndodhemi sot në kushtet e një regjimi që ka jetike të bllokojë reformën zgjedhore, të bllokojë procesin e integrimit, ta mbajë peng drejtsinë e re në mënyrë që të shpëtojë kreun e regjimit dhe gjithë bashkëpunëtorët e tij në vjedhjen dhe batërdisjen e Shqipërisë, që është vetmja gjë për cilën do të mbahet mend. Zonja ambasadore ju përshëndeti sot dhe tha duhet ta ndjekin dhe liderët e tjerë aktin tuaj që do të jeni pjesë e tryezës për reformën zgjedhore, por do të firmosin në qoftë se do të jetë diçka që bie ndesh me kërkesat tuaja, por do të ketë një turisti ndërkombëtare. Sigurisht jo. Edhe në qoftë se do të ketë një turisti ndërkombëtare. Sigurisht që jo. Interesat e shqiptarëve nuk mund të trysnohen. Unë besoj se faktori ndërkombëtar, jam i bindur se faktori ndërkombëtar e ka kuptuar në veçanti pas aktit të së dielës se me çfarë regjimi dhe me çfarë njeriu ka të bëjë dhe do të ndodhet fuqimisht në krah të shqiptarëve dhe të aspiratës tonë, që është dhe aspirata e komunitetit euroatlantik, është vlerë elementare shoqërive të lira për të siguruar zgjedhje të lira të ndershme dhe përmes tyre jo thjesht rotacion dhe ndërrim pushteti, por një ndryshim radikal të situatës që mos të përsëriten më këto gjëra. Kur më një pushtet, apo një qeveri, apo një individ të sillet në mënyrë tillë me ekonomi kombëtare, me familjet e shqiptarëve, me vendet e punës të shqiptarëve, me fëmijët e shqiptarëve, me bukën e tyre të gojës,
dhe me artin dhe kulturën kombëtare. Mendoni që ka ardhur momenti të faktorizohet dhe më shumë e djathta, ka figurat larguara, ka figura në hije. Mendoni që duhet të rithire Djathta ndoshta? është e bashkuar, opozita është e bashkuar, kur më parë nuk ka pasur një bashkim të tillë, formacionesh politike, si opozita sot, koalicioni opozitar sot, është koalicioni më i madh që ka njohur Shqipëria në 30 vite. Natyrisht puna nuk ka përfunduar, ne vazhdojmë ditë për ditë të afrojmë njerëz të spikatur me kontribute dhe mbetemi të hapur si Parti Demokratike për këdo që ndan vlerat tona të një Shqipërie të lirë, të një Shqipërie që nderon punën dhe jo krimin, të një Shqipërie e cila funksionon në bazë të rregullave elementare të Europës, që janë shteti i drejtës, zbatimi i ligjit, barazia para ligjit, ndarja dhe funksionimi i pushteteve dhe jo sundimi absolut i cili ka sjell varfëri absolute, shpunësim absolut dhe krizë të thellë ekonomike për shqiptarët. Zoti Basha, natyrisht që ne do të flasim përsëri, do të kemi mundësi se tani që ju erdhët në studio se do të vini prapë. Tani që jo ju, por televizioni ju e ka filluar ta meritoj, patjetër që do të jem. Jo, gjithmonë e kemi merituar. Ka pasur kohë që televizioni ka qenë për fat keq një shtesë zëdhënës i qeverisë. Vërej me kënaqësi që kjo kohë duket se ka mbaruar. Dhe ju falenderoj për mundësinë. Unë ju falenderoj shumë që ishit këtu, është ezani për gjithë besimtarët mysliman. Dua t'ju uroj edhe sonte një agjerim të lehtë, dhe dita e Bajramit po ofron, kështu që me kënaqësi ju uroj një mbrëmje të këndshme gjithë besimtarët mysliman dhe gjithë shqiptarëve kudo që janë. Faleminderit për mundësinë. Faleminderit që ishit me ne, ndjekim ezanin dhe vazhdojmë me programacionin tonë.